الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وسلامه علي وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وبعد Falendrojmë Allahun e madhruar të bareke o teala, i cili dërgoj pejgamberin sallallahu teala aleyhi wa sallem, e zgjodhi me qenë pejgamber të fundit, vull të pejgamberve, ashtu që ishte më i madhi të gjithë pejgamberve, ishte zëtriu i tyre, dhe zëtriu i të gjithë bijve të ademit derin ditën në gjykimit, Ata e dërgoj i madhi Allah për të nxjerrur njerëzit nga errësira në dritë. Ashtu që pejgamberi Zotit sallallahu alaihi wasallam e arriti dhe kreu detyrën dhe misionin për të cilin dhe me të cilin ishte i ngarkuar. Udhëzoi njerëz, u ndriçoi zemrat e tyre, u hapi sytë dhe veshtë të tyre, i edukoj atë gjenerat në formën dhe në edukimin më të mirë të mund shumë, dhe të gjithë njerëzit e menqor, të shëndosh dhe real, e prënojnë se gjenerata më edukuar, më e mirë dhe më shëndosh, ka qenë gjenerata pejgamberit alayhi salatu wassalam minimumi apo spaku. Kjo është parim i krejt muslimanëve ehli sunnetit dhe xhamatit, sepse ata morën edukatë shëndosh nga më i edukuari në rruzullin toksor, nga ai i cili tha alayhi salatu wassalam inna rabbi adabani وأحسن تأديبي مو اللهم أدكي هذا مو اللهم بير أدكو استمير الله أبايس من يدكات شكل تشم هذا برأسا يدكات أي بكوار إفرمزي إفرنزي إكشلي ذا أدكي أتشوك تتي أشتو تشم مبلت تدريد ذا تفرتيت إشن جنرات مو أدكوار të cilët arritën ta përhapin këtë islam në kataran të botës dhe të vij i shëndosh derisat derin dhe do të vazhdoj me emrin e Zotit derin ditën e gjykimit. Të ndëruar vëllezër muslimon, jemi në fund të vitit shkollor, e mund të thot dikush se çka ka të bëj fundi vitit shkollor me edukatën e cekur më lartë
nga i dërguari Allahut sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam. Lidhja është shumë e fort dhe është e pandashme. Jemi në fund të vitit shkollor dhe zakonisht njeriu kur vjen në fund të një pune gëzohet sepse e erdhi fundi. Ashtu që shpriton mja nisë një pune, gjithashtu edhe gëzohet njeriu kur të vjen në përfundim të asaj pune. Dhe kjo është normale të të gjithë njerëzit, musliman dhe jo musliman. Ne ja kemi nisur kësaj rrugët Allahut Azza wa Jall. Nuk them se ja kemi nisë shumë me prites, por them se shumë herë pritojmë, ta vazhdojmë dhe ta mbajmë këtë rrugë cila nuk është e lehtë dhe cila nuk është e shkurt, por kur do të vjen fundi kësaj rrugë, kur do të na zbresin me emrin e Allahut me laçet, për të na përgëzuar për xhenet, për të na marrë shpirtin të qetë, dhe të buzqeshur do të gëzohemi shumë, e edhe më shumë do të gëzohemi me emrin Allahut, kur ta kalojmë siratin, dhe të na hapen dyrët e xhenetit dhe të na thuhet urdhroni hynin të lumtur dhe të gëzuar. Fundi është i ambël, nëse fillimi është i mirë dhe rruga është e mirë dhe e qelluar, pra fundi është i gëzuar. Pra edhe për shkollë, edhe për punë të përditshme gëzohen njerëzit. Gëzohen se përfunduan edhe një vit shkollor. Dhe unë mendoj se më së shumti janë gëzuar maturantët dhe absolventët, të cilat ata dhe ata po përfundojnë nga një fazë shumë të rëndësishme të shkollimit, të arsimimit dhe të formimit të personalitetit të tyre. Sepse shkolla të ndihmon shumë në formimin e personalitetit. Shkolla të jep dije e cilat mësën të orienton dhe të udhëzon, të bënë ma të vlefshëm dhe ma të qmuarë në shoqëri dhe ma të dobishëm dhe për vlerë në shkollës dhe dijes nuk ka nevoj të diskutohet dhe nuk e kemi temen për te. Por ajo që ka desha me cekur në këtë vapë të madhe dhe në hapsirë dhe mes dhe të drejtuar drejt këti djele i cilin arrozit e që është krijesa Allahut Azza wa Jall, nashtë se dhe vera është e Allahut edhe dimni është i Allahut dhe ne sahër ja kemi dhanë besën Allahut se asë ftëfti asë nëzeti nuk kamen andaluen nga adhurimi dhe përkushtimi. Ndajtë madhit Allah Azza wa Jall, ashtu qysh nuk në ndalen me emrin Allahut, as lufta dhe as paqa, as friga dhe as qëtësia. Dhe lusëm Allahun me na forcuar në dinin e ti, me na forcuar në kitë ideal të cilin e kemi ndjekur, dhe këtë rrugë së cilës ja kemi mësyër, e thashme herët se rruga është madhe, e gjatë, dhe te për e rëndësishme Allahu na forcoft në te. Mësë shumë të ndoshta janë gëzuar maturantët të cilet e përfunduan një shkollë apo një fazë të shkollimit shumë të rëndësishme. Por në vitet e fundit edhe kësaj radhe, sikurse pak vitet më hershme, maturantave të gjithë vendit tonë i është kushtëzuar në nështrimi një provimi të ashtë të quajtur provimi i maturës. Dhe krejt maturantat kanë qenë të detyruar të në nështrohen këti provimi që është njohur të të gjithju. Dhe nuk dua të thellohem dhe të zhërohem nga natyra për bërje se atyre pytjeve dhe ati testi sepse për momentin nuk është aqë me rëndësi. Por më rëndësi është fundi i saj, se nga të gjithë ata maturant të cilet ju nënshtruan këti provimi mbi gjysa, konkretisht mbi 54% të tyre, dështuan dhe ranë në mbranë në tubimin apo në testin e maturës, pra e gzimu shëndrua në dëshprim,
mbi gjysma e maturan dhe u dëshpruan, e zbashku me ta u dëshpruan edhe prindrit e tyre, sepse prindri natyrisht dhe shumë normale se merr pjesë në gëzimin dhe në hidhrimin e fëmijut të tij. Pra u dëshprua një pjesë e madhe shoqërisë tonë dhe ato gëzime të mëhershme të cilat i përjetuan ata maturant në mbrëmje të maturave dhe skuzioneve u shëndrua në dëshprim dhe të shumë kush edhe në lëtë vajë. Nuk e di sa kanë të drejt ata maturant të mërziten, sepse pse s'kan punuar dhe nuk kanë mësuar, pse kanë shkuar për çdo ditë në shkollë e nuk e kanë shfrytëzuar mësimin si duhet, pse nuk janë përgatitur. Dhe ndoshta një pjesë të madhe të fajit të bartin edhe prindrit e tyre, të cilët nuk janë të interesuar dhe të përkushtuar për suksesin dhe mësimin e fëmijëve të tyre, e bejt dhe vladjen emanet dhe barë në supët e prindërve që është na kam suar Allahu i madhruar. Dhe siguri se një pjesë tjetër të fajt të bartin edhe shkollat dhe mësojësit apo arsimtarët, të cilët një pjesë e konsiderushme tyre janë të interesuar vetëm të plëtsojnë ararin e orve të tyre dhe kaq. Por pa dëshim se një pjesë shumë të madhe të fajt dhe me ndoj se fajin kryesor e kanë institucionet e shtetit, ma konkretisht Ministria e Arsimit, e cila nuk i a ka vë temelet e shëndosha arsimit, e cila nuk ja ka obliguar nxënësave dhe studentave, po në veçanti nxënësave, një edukat të shëndosh dhe të mirëfillt, edukat kje cila do t'i kishte mësuar, apo do t'ja kishte kujtuar, rëndësin e madhe të dijes dhe të shkencës, rëndësin e madhe të formimit të personalitetit të tyre. Dikush mund të thot lirë shumë se Ministria e Arsimit ja ka kushtëzuar edukatën qytetarën zënsve dhe bijve tanë, mirë po ne ju përgjigjemi atyre me plët gojen tonë se në atë edukat nuk ka edukat të mirëfilt, por në të ka një seri njohurisht të përgjithshme të cilat nuk e ngrisin vetë dijen e nxënësit në atë shkallë të edukatës së mirëfillt. Çfarë edukate është ajo që mësojnë bijët e tanë dhe bijat tona, kurse jemi duke kuptuar fort mirë dhe jemi dëshmitar për ditëshëm se çka është duke u bënë për shkollat e tona? Në shkollat tona çdo gjë e keqe është prezente në to, duke filluar nga prostitucioni, droga dhe alkoholi e duhani, lloj lloj veprash dhe sjellësh dhe dukurish negative, deri te rrahja dhe deri te therrja me thik dhe deri te nënçmimi dhe sharja e profesorave dhe tallja me ta. Pra çdo gjë që është e keqe ka gjetë vend në përshkollat tona. Letë thët dikush se nuk është ashtu, është marrë dhe turp për qeverin ton që partia komuniste dhe shoveniste të ketë qenë me interesuar për shkollim, të ketë qenë interesimi me imad dhe kujdesi shkollimi gjatë kohës komuniste në nivellin më të lartë se sa gjatë pushtetit demokrat të ashtu quajtur dhe Kosovës së lirë dhe të pavarur, të cilën tashme qeverisin qytetart dhe pushtetart dhe bijtë e vendit ton.
Dhe këto është një pyetje shumë e madhe dhe rëndësishme, se këta njerëza janë duke ja dashur të mirën vatanit, atë dheot për të cilin edhe kanë liftuar një pjesë e madhe tyre, apo qëllimisht donë të shkatrojnë rinin ton, gjithë si shtetin ton. Gjdo sen qka është e keqen zitet dhe përkrahet, ndërsa e qka është e mirë dhe shëndosh, nuk ka vend të mjaftushëm në përshkollat tona, ashtu qysh nuk ka vend të mjaftushëm edhe në përvende tjera të shoqërisë. Edukata në shkollat tona është në zero. Pa edukatë të mirëfillt, nuk ka mundësi të kthehet vlera e dijes dhe shkollës. Dhe pa shkollë dhe pa dije, nuk ka mundësi në asnjë mënyrë që shteti të hecë para. Për atë arsye Islami, i cili është burim i edukatës së mirëfillt, i ka kushtuar një rëndësi të jashtë zakonshme edukatës së njeriu qytetarit, besimtarit. Për këtë qëllim i ka dërguar pejgamber të Allahut Azza wa Jall, të cilët për pas mbjellje së besimit të shëndosh dhe largimit të idhujtarisë dhe besimeve të kota nga pasust e tyre, e kanë pas me një herë parasysh dhe primar qëllimin tjetër edukimin atyre njerëzve të cilët kanë besuar dhe i kanë pasuar ata pe i gamber. Edukimi është diçka që përfshin shumë, edukimi shpirtëror, edukimi mendor dhe psiqik, edhe edukimi fizik, dhe edukime shkollore dhe arsimore dhe të tjera sociale dhe kështu më radhë, po prej tyre dhe aj arsimor, mja dit vlerën dijes, mja dit vlerën asajt mire që ta ka dhani i madhi Allah të bareke o të ala. Shëqëria jonë, është duke shkuar drejt një shkatrimi, fjale rëndë dhe eftë, por e vërtet. Nëse sët janë dëshpruar gjysa e prindërve dhe nëzansave, nesër nëse vazhdojnë kështu do të dëshpruhen të gjithë. Dhe imagino, nesër me metë pushteti jonë duar të atyre të cilet, shesin dhe përdorin drogë në përshkolla. Imagino, nesër me ta odheqin njën nga tam një ministri, apo një kuvend, apo një qeveri të tërë. Prit atëherë mirë prej atyre njerëzve dhe asoj gjenerate. E dojmës, se ardhëmëria është atyre, sepse këta qka janë tash dhe ne zbashku me ta, duhet shkojmë e ata do të vinë. E prej tyre dikush duhet ta marrë pushtetin. Andaj mendoj se gjendja është mjaft alarmante dhe se zgjedhje tjetër nuk ka pa futmësim besimin, edukatën e shëndosh dhe të mirëfillt, edukatën qjellore dhe toksore, e cila është vetmja e cila drejton njeriu në binare të shëndosha. Të gjitha shtetet demokratike të përparuar edhe në zhvillim e kanë kuptuar këtë parim mirë, për atë arsye thuaj se shumica absolute atyre vendeve e kanë futur lëndën fetare në përshkolla si edukim shpirtëror dhe shoqëror dhe moral dhe social. Bile mirësht një gjatë të tillë kanë bërë edhe shumë vende ish komuniste, ku edhe ne kemi qenë një pjesë e këti paktit të madhë më heret, por si kurse qeveritar të tanë, e edhe ata që kanë qenë para këtyre që janë sët, janë me të meqmit dhe me të dishmit, dhe nuk kanë nevoj për edukatën fetare, apo si kurse dojnë me qenë një mostër dhe ernek,
me i tregua dhe mbar perëndimit se ne mundemi të qëndrojmë pa fe, pa edukat dhe pa kultur fetare. E ta shofum se kujt dhe qysh për i del, por pa dyshim se nëse vazhdon kështu, gjendja do të ketësohet edhe më shumë. Mendoj se ka ardhë fundi dhe koha që tashmë ta kuptojnë edhe ta të cilët kanë ndikim, duke filluar nga prindrit, për fëmijët e tyre, derit e drejtarët, arsimtarët, edukatorët, dhe derit e qeveritarët, që të punojnë për të mirën e bijve të tyre, sepse kanë punuar për vetë vetën e tyre. E një gjatë tillë nuk ka mundësi më realizuar, pe futmësim besimin dhe edukatën fetare, në për shkolla si landë minimumi zgjedhore, e pastaj do të shofëm se ku do tjetë suksesin qëfar nivellit lartë me emrin Allahu të zëvëgjel. Natyrisht në besim me shpres, e vitet po kaloj, dhe neve jetë akrejt me shpres po na kalon, por nuk ka të keqe me shpresuar, dhe më mirë fundi fundit është me qenë optimist, se sa me qenë pesimist, se ditët e arshme do të sjellin një të ardhme më të mirë dhe më të lumtur për bijtë e tanë, për nxënësat tonë dhe për të ardhme në pushtetit dhe të vendit tonë që ja kemi bërç, e kemi farz, e kemi emanet me punuar për këtë që ne kalon Allahu mi sipër. Pastaj të ndëruar vëllëzër bini istikfar dhe kërkan një falje të i madhe Allah të bareke vë të ala, sepse Allahu është falz dhe i mëshirë shumë, i pranan duat pendimin dhe istikfarin, dhe kërkanin nga i madhe Allah, që me drejtuar këta pushtetar dhe qeveritar, me drejtuar këtë rini dhe këtë popull dhe këtë shoqëri, me udhëzuar në rrugën e drejtë dhe të vërtetë, استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. Realizoi studio produksioni Krenaria në Prishtinë.